përmendi një moment të rëndësishëm Allahu Dhul Xhelal. Moment në cilin ne dëshirojmë të ndalemi dhe shikojmë se çka përfitojmë prej këtij momenti për ta rregulluar gjendjen tonë, për të rregulluar shpirtrat tanë, për ta liruar veten tonë nga gjërat të cilat na mundojnë për ditëshmërinë tonë. Një moment interesant, momenti me Ebu Bekrin radhiyallahu ta'ala anhu. Ai ishte një shok besnik, ai ishte një shok që nuk dinte të tradhtojë. Ai ishte një shok i cili sakrifikonte çdo gjë për shokun e tij, për dërguarin e Zotit alayhi salatu wassalam. Saqë kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha o Ebu Bekër, Allahu ka zgjedhur ty të jesh shoqëruesi im në këtë rrugë tim, ai filloi të qajë me të madhe nga gëzimi i madh që nëse do të rrezikohet jeta e pejgamberit të Zotit, do t'i dalë në mbrojtje unë. E çka nëse unë bie shahid, ku ka fat më të mirë për mua, që unë ta jap jetën duke mbrojtur dërguarin e Zotit alayhi salatu wassalam. Moment nga momentet pejgamberi alayhi salam u futën në shpellën Thawr. Çka haxhin kur shkojnë në Qabe e shikojnë atë shpellë të lartë shumë, shkuan atje dhe u futën brenda për të kaluar natën dhe shkuan mushrikët e Mekës e rrethuan shpellën. E rrethuan shpellën Ebu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu i friksuar. Ai i friksuar dhe tani po jetonte në momentet e panikut. Nga ajo se mos ndoshta do të na gjejnë Mekka si fitujtar e do e dëmtojnë diçka të dërguarin e Zotit alayhi salatu wassalam. Mirë po, këtu kemi një moment shumë të rëndësishëm për të shikuar se çfarë ishte imani i pejgamberit të Zotit alayhi salatu wassalam dhe çfarë është imani i ditëve tona të muslimanëve të sotit. Çfarë ishte siguria e pejgamberit të Zotit alayhi salatu wassalam dhe sa i qetë ishte ai kur i mbështeti Allahut të madhëruar dhe sa të paqet jemi ne sot që pretendojmë se i mbështetemi Zotit të madhëruar. Në atë moment ku ja shpreh Ebu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu, po i thot ja Rasulullah, na ka rrethuar indritarët të cilët morën vendimin që ky nuk duhet izoluar, ky nuk duhet larguar nga vendi. Alternativa e vetme dhe zgjidhja e vetme që ne mund shpëtojmë prej tij është që ne ta vrasim atë. Dhe u nisën për ta vrarë dhe Allahu i madhëruar ja zbret Xhibrilin alayhi salam për t'i thënë pejgamberit nisë në rrugtimin tënd. Nisën që ato të cilët janë nisur me shpresën e madhe që shpëtojnë prej teje, le të shikojnë që Allahu i madhëruar din të thurë më mirë kurthe se ato. Le të shikojnë që Allahu i madhëruar planifikon më mirë se sa planet e tyre të dashakeqe. Dhe ato u nisën pas pejgamberit të Zotit për ta kapur dhe për ta vrarë. E rrethuan shpellën Thawr, i friksuar Ebu Bekri se po dëmtohet diçka pejgamberi i Zotit alayhi salam. Po i thot ja Rasulullah, na ka rrethuar. O i dërguar i Zotit, do të na gjejnë, do të na dëmtojnë. Po i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shokut të tij të dashur, i cili sakrifikoi çdo sen për të dërguar të Zotit alayhi salatu wassalam. Po i thot o shoku jem, o i dashur jem, o ti që Allahu të zgjodhi të jesh me mua në këtë rrugtim, la tahzan, inna Allaha ma'ana. O shoku jem i dashur, mos ki frikë more, qetësoje more vetën, rahatohu more se o i dërguar i Zotit, sepse Allahu është me ne. Çka thua për dy persona të cilët janë nisur në një rrugtim dhe i treti i tyre nuk është në njëri, por është forca absolute Allahu Dhul Xhelal. O Ebu Bekër, çka duki të bënim ne e bëm atë. Duki të largoheshim nga vendi ku larguam, duki të futeshim në shpellë, pra i morëm sebepet njerëzore të gjitha. Tani më nuk kemi ne se çka bëjmë. Tani pra ato e kanë betejën e vërtet me Allahun i cili është sundimtari i gjithë dhe i tokës. Ne ishim të sigurt kur merrnim sebepet tona, a duket friksohemi tani që Allahu na ka mbrojtje? A duket ne friksohemi tani që siguria po vjen nga ai i cili është kontrolluesi i gjithë dhe i tokës, ai i cili është Allahu ala kulli shay'in qadir, i plot fuqishëm për çdo send. Ai i cili është Allahu bi kulli shay'in alim, i gjithdijshëm në çdo send që planifikojnë ato. A duhet tani të friksohemi ne? Qetësohu o shoku jem, rahatohu dhe mos u bregos o shoku jem, sepse Allahu është me ne. Ai i cili i dha shpëtim,
Ibrahimit alayhi salatu wassalam në mes të zjarrit. Ai I cili kur robin e tij të devotshëm ndau detin dy bijës për ta shpëtuar Musën alayhi salatu wassalam. Ai I cili nxorri nga barku I balenës të dashurin e tij Yunusin alayhi salatu wassalam. A mendon ti o shoku jem që ne që jemi mbështetur tek madhëria e tij, a mendon që ai do të na lërë pa mbrojtje? A mendon që ai do të na jap zgjidhje në këtë moment? Qetësoje zemrën o Ebu Bekër. Ky është iman vëllezërit e mi.